Një histori e vërtet dashurie. Kjo martesë e çiftit nga Prizreni i ka mahnitur të gjithë. Në stinën e verës më së shumti të rinë kurorëzojnë dashurinë e tyre me martesë, secili në mënyrën e vet, duke tentuar që veprat të jenë me emocione të bukura dhe t'i kujtojnë më vonë. Viti 2018 ka qenë një vit i ngjeshur për sa i përket martesave në Prizren, por ne ju kemi sjellë në Publialp dasmën e këtij viti që do të mbahet mend për shumë vite, edhe për shumë arsye dhe motive të bukura. Dy të rinj kanë kurorëzuar dashurinë e jetës së tyre dhe e kanë ushqyer atë me respekt, mirësjellje, emocione, harmoni ndër vite. Bëhet fjalë për Mahmut Tasharaj dhe Valentina Elçani. Ne ju rastësisht kemi quajtur si dasmën e vitit 2018 dhe të gjitha mediat kanë folur për të pasi çiftin në vazhdimsi. Ka përcjell një mesazh që aty i ka munguar shoqërisë tonë dhe jemi gjendur në të mirë dhe në të keq pranë atyre dhe që na duan për të qenë të tillë, janë shprehur ata. Këtë e kanë dëshmuar Mahmuti dhe Valentina, çdo herë pranë njëri tjetrit dhe çdo herë me njëri tjetrin, derisa janë bërë një model për të rinjtë të tjerë.